Tani nuk ka ku ti referohem. Qofse bëri si zbori zoti Bare, ish zonsministri apo deputeti, bëri vet një madhe para 2 muajsh dhe nxori skandaloze, nxori 7 herë, 8 herë, 10 herë më të lartë se norma, duke matur brenda një dite, në vazhdimsi dhe e mati këtu në park. Nga çfarë vjen kjo lloj ndotje, inxhinier? Ndotje ne kemi thënë shpejt e shpejt, me lejon ti them për 2 sekonda. Ndotje në Tiranë, ne prandaj me të drejtë zgjodhi zoti Kurti Tiranën, dhe zoti Tirana vuan vetveten. Vuan vetveten, Elbasani vuan vetveten, Tirana vuan vetveten, plus, kur fryn jugu i vjen Elbasani, do të vjen e përmjet saj kanjoni që në hapëm tunelin, vjen Elbasani, kur fryn perëndimi, vjen autostrada, e gjithë ndoten autostrada, fabrika që lëshojnë ajër me ngjyrë, një popull që nuk jam djenë, ose e që kaloj shqetsohem si ka mundësi ajër me ngjyrë, fabrika që vinë Durrës Iran, ajër me ngjyrë, po që ajër me ngjyrë, ujë me ngjyrë, për prandaj i ka bërë zoti transparente, pa dukshme, pa ngjyrë, pa shije ujë, pa shije, pa etjera etjera, që po mori pak shije, do të ishin ndotë. Pra gjithë zonët të thua e autostradës? Vjen Tiranë, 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 prilli. Të Durrësit? E fushkrujë, e Durrësit, pra. E Durrësit, pra, se kjo është ma... Durrësit. Nga, kur vjen nga Durrësit, i që vynë fabrikat e autostradës. Po, nga, bra, fërinti, nga vore dhe para vore, gjitha ndosë. Nuk njifet filtri në fabrikat e Shqipërisë. Vjen pasaj fushkruj. Po si nuk njihet? Pse nuk njihet? Nuk njihet, nuk ka, nuk njihet, nuk njihet, nuk njihet. Ko sa duash ti, sa duash. Ka filtr. Po sa duash dhe sa duash. Prandaj edhe punojnë për to që tha zoti Kurti. Por ku i ke inspektorët? I është futur. Po më po, inspektori është Gjo Ber, nuk e bënti, po më jep ca mua se e quhet e Ber. Lehet mua bëj dashi se kemi ardhur ti. Sa duash ti? Sa duash ti? Sa duash ti? Po pra. Fakti që nuk ka sudime, ku ne të matemi, ta tokzojmë mendimin, do të thotë që ti je në hava, i thonë në ajër, te bdil hava që vetë kjo. Po mirë, ai që punon aty në fabrikë, ai që punon në fabrikë, nuk jeton vetë në këtë ambient, ku jeton ai, jeton hën? Shikohet, punëtorët janë edhe njerë, pra, të më kujtuar, bra. Jo, flasë edhe për një donarin, flasë edhe për një donarin, flasë ku jeton ai. Tolli filtra që nga pjesët më të kushtueshme realisht të fabrikave. Pse sa nuk kushtojnë generatorët, edhe tek fabrikat, edhe bashkë me fabrikë. Do kushtojnë shumë, edhe një nga metodat që kanë ndjekur, to ndërmarrin.